Nxënësit që nuk janë të kënaqur me vlerësimin e marrë në provimet e maturës dhe mendojnë se korrigjimi nuk është korrekt, kanë dorëzuar sot ankesat e tyre pranë komisioneve të posaçme. Në drejtoresha e shkollës Petronini Luarasi, Manjola Daule, bën të ditur se fillimisht vetëm pyetjet e ankimuara do të rivlerësohen nga mësuesit e lëndës përkatëse. Nxënësit gjatë ditës së djeshme kanë komunikuar edhe me mësuesit e lëndëve të tyre për të marrë një mendim dhe më pas për ta sjellë tek komisioni i rivlerësimit. Pasi janë parë mirë ankesat për shqyrtim të nxënësve të pyetjeve të sakta të përcaktuara nga ata, nga komisioni i rivlerësimit, është marrë një vendim për a ja vlen për ta çuar në rivlerësim apo s'ja vlen. Përgjithsisht janë nxënësit me rezultate shumë të mira ata që kanë pretendime për pikët apo pyetjet të caktuara, ndërsa listën e kërkesave për rivlerësim e kryeson lënda e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Letërsia në vetvete është një lëndë subjektive dhe përgjigja e nxënësit është subjektive dhe të çon drejt logjikës së Chelsea-t, por duke parë që Chelsea është statik dhe do të qëndrohim, korrigjuesit duhet të qëndrojnë Chelsea-t, këtu mendojmë që mund të jetë ulur në një pikë. Por jo gjithmonë është e vërtetë. Sipas rregullores, vlerësimi përfundimtar do të jetë ai që rezulton nga procesi i rikorrigjimit dhe shpallet më datë 7 korrik. Mtej hapet rruga për aplikim në universitete. Këtë vit do të ketë 2 raunde regjistrimi, ndërsa viti i ri akademik do të nisë më datë 2 tetor.